E pra shumë shpesh na ndodh të flasim në emisionin ton për destinacione të ndryshme turistike, kryesisht të huaja dhe shpesh harrojmë ato gurët e gjevahirit të vendit ton. Për shumë dibra është ajo e ligjave terapeutike, por jo vetëm kaj, sepse në fakt ata që e njohin mirë din që ajo ka bukurinë natyrore, një potencial të admirueshëm për aventurë dhe gjithashtu bashkohen historia, tradita, kulinaria, kultura e një vendi gjithë për të zbuluar. Për ta kompletuar më së miri panoramën, më duhet të shtoj se nuk ka e të më mirë se në Dibër. Edhe sot e kësaj ditë në Tiranë, ato që i kemi tipike, i kemi vjedhur pak nga Dibranët ne këtu. Duam apo nuk duam, kemi gjërat tona, po Dibranët janë mjeshtër në këtë punë. Megjithatë, këto janë disa nga pikat e forta Dibrane dhe unë kam kënaqësinë të kem në tavolinën tonë për të diskutuar më shumë dhe për të kuptuar diçka më tepër rreth Dibrës, ekspertën e turizmit zonjën Brunilda Liçaj, përshëndetje, mirë se na erdhe. Dhe menaxherin e ALCDF, që është një fondacion dhe po e themi kështu sepse është shumë i gjatë, por që ka gjithmonë të bëjë me turizmin, zotin Besnik Alku. Përshëndetje, mirë se na erdhe. Përshëndetje. Brunilda, Dibra është sigurisht një vend me kulturë të jashtëzakonshme, sepse themi Dibër, por nuk është vetëm një vend, ka shumë Dibra. Megjithatë, ka vërtet gjëra për të zbuluar që njerëzit nuk i kanë zbuluar deri më tani, apo jo? Absolutisht, po. Unë jam jugore. Aha, dhe themi një jugore të flasi për Dibrën, do më thënë të tishtë në basë edhe një Dibran shumë me lidhe me Dibrën, por kam eksperiencën e Dibrës gjatë punësime si pedagogë në Universitetin e Dibrës, gjithë studentë mëftonin që vizitojmë këtë vënd, vizitojmë atë dhe filloj paka shumë vizitat e cilat u zjeruan pasaj në kone pas Covidit, kur filluam të gjithë shikonim Shqipërinë, gjithë destinacionet dhe Dibra rezultoi një destinacion shumë i bukur, me ambiente jo vetëm ambiente të bukura, por me shkallëzime të themi gjithë skenarit, gjithë panoramës në shumë drejtime, por njëkohësisht dhe me njerëz shumë mikpritës. Tani për të kuptuar diçka më tepër edhe kësaj që ti po thua, ne kemi përgatitur një insert, i cili do ta shtjellojmë pastaj duke folur më gjatë për pikërisht për këtë destinacion turistik të përgatitur nga Bashkëkulturori Gladiola Bilbili. Le ta ndjekim. Dibra është një nga mrekullit e Shqipërisë, jo se unë jam Dibran edhe e dua Dibran. Dibran e të keni në qikë të... Nuk jemi modest, nuk jemi ajtë që... Po i keni dhënë tradit, keni dhënë kulturë, keni dhënë trima, keni dhënë shumë gjëra. Por në aspektin e turizmit, ashtu si që përmendi edhe Brunilda që si eksperti turizmit, ne kemi punuar po thuj se në gjithë Shqipërinë si ALCDF-s, që është Fondacioni Shqiptar i Zhvillimit Kapaciteteve Lokale, dhe ne vetën si zhvillu se shikojmë atër kur një destinacion zhvillohet, kur bizneset i rrisin të ardhurat e tyre, kur komunitetet përfitojnë, edhe kur pushtetet lokale me të vërtet e promovon dhe marketon atë si destinacion. Shumë afër Tiranës, por për arsye të infrastrukturës, Dibra ka qenë shumë larkë. Ishte vetëm... Shumë e vërtet, shumë larkë ka qenë. Ma më kujtohet njërë në fëmirin time, duke qenë si që kanë qenë këto kohët atere, që prindrit tanë bënin nga një familje mikë për kokë, dhe i kishte këta miqët e ti në Shupenst, pikërisht në të zonën. Na duhej një gjysmë dite për të mbritur deri atje, domethënë nisëshim në mëngjes, arrinim në darkë, siç ishin ato kohë. Kështu që por edhe me hapjen e rrugëve prapë ka qenë larg. Tani më duket sikur kjo rruga e Arbrit i ka thjeshtëzuar disi gjëra deri diku. Deri tani ne duhet themi shtegu Arbrit, sepse është vetëm i nuk është hapur plotësisht dhe nuk është plotësisht i funksional, por kjo i ka dhënë një farë nxitje dhe zhvillimi të turizmit në Dibër. Çfarë ofron Dibra? Ti e përmendëm më përpara që numri më i madh i vizitorëve të cilët shkojnë në Dibër, rreth 20.000 vizitorë në vit, shkojnë kryesisht për ligjat e Dibrës, të cilat janë të famshme dhe janë të frekuentuara jo vetëm në këtë periudhë, por në çdo edhe në çdo stin, por edhe në periudhat e më hershme. Pra Dibra shumë e famshme për ligjat, dhe ajo që është e veçantë është që ligjat e Dibrës kanë shumë veti kurative, janë ndër më të mirat në Evropë, dhe në Peshkopi, që është një sistem modest balnear, që i afron të gjitha trajtimet qoftë mjekësore, qoftë
pjesën e trajtimeve fizike, të baltës, por edhe të fizioterapisë. Ka një specifik të veçantë, sepse shërbimi është i personalizuar, pra nuk është si kur janë mësuar në nivel europian, apo në nivel balkanik me bazene të përbashta, vaska dhe shërbimet janë të personalizuara. Personalizuara, që i bën më higjenike, më posibë. Dhe në vitet e fundit, shërbimet akomoduse, qoftë shpitprice, qoftë hotelet, janë rritur në cilësi dhe në standarde. Dhe konkurojnë edhe me çmime. Nëse ne shikojmë si destinacion, kjo është më shumë për pushusi që janë të nivelit të mesëm ose ato që shkojnë sepse pushime të përballueshme. Pushime të përballueshme, por edhe për ato pushues, sidomos nga Tirana, Durrësi apo Shqipëria që kërkojnë më shumë luks, kërkojnë edhe akomoditete më të mira, në Dibër të Madhe që është aty afër, shërbimi i janë dy qendra balneare që ka një standard më të lartë, me gjitha lehtësira. Është bërë një lloj hotelerie dhe një lloj turizmi pak më elitar. Për turizmin kurativ, sepse prandaj edhe ne po e përmendim si destinacion. Pra Dibra sot është një destinacion i turizmit kurativ, me emër edhe me eksperiencë. Duke qenë se ti the ke shkuar shpesh, ke punuar, kur, domethënë, në dimër borë, në pranverë, gjelbrim, po kur të ishte koha ideale që vërtet ja vlen ta vizitosh Dibrën dhe ta shijosh atë? Dibra ja vlen ta shijosh të zhvarë do lloj momenti. Të themi, aktualisht është koha e pranverës, është muaj Ramazani dhe ata vazhdojnë bëjnë të themi shërbim ose të themi vokacion të tyre, por njëkohësisht në qershor është pjesa e më e bukur e Dibrës në pjesën e qershive. Në pjesën e qershive, çelin lule dhe qershive. Domethënë, në vjesh përsëri është shumë i bukur, pavarësisht se gjithë Shqipëria, të themi, është me atë ngjyrën e të verdhës. Aty ekziston përsëri jeshila sepse janë komplet pjesën malore, të cilat nuk e kemi. Pishave, të cilat nuk të pishave, po njëkohësisht të livadheve. Unë ka rastisur që ka mbajtur edhe në tetor, nëntor dhe është komplet jeshil ndryshe nga pjesët e tjera të vendit që mund të jenë me ngjyrën, të themi, me pjesën e ngjyrë të vjeshtës, me të ngjyrat të cilat ne i dallim në Korçë, të themi, apo në qytetet tjera. Pra, nuk ke moment që mos shkosh. Mos shkosh. Po përsa i përket ushqimit, sepse ne përmendëm këtu pak më parë që Dibranët janë me nam për të gatuarit të mirë. Diçka që vërtet mund të konsiderohet si gatimi i famshëm përveç sheqerparës. Sheqerparës. Që më pëlqen mua. Jo vetëm. Jo vetëm. Që unë për herë të pare shijova këtë vit pavarësisht. Atë të vërtetën, domethënë. Cili është sipas jush më përfaqësuesi i kuzhinës tradicionale dibrane si ushqim? Atëre. Aktualisht për shembull për muajin Ramazan. Jufkat për shembull. Jufkat po. Për muajin Ramazanit që jemi ata kanë qepën e Dibrës, një gatim tradicional me qep pikërisht për pjesën e Ramazanit. Jufkat po e po, pjesën e kecit në qumësht, mbaj mend, produkte nga më të ndryshme të cilat tashmë kanë sjellë në versione më moderne, duke munduar të heqim pak ato gjërat e tepërta, duke konkuruar pse jo me agriturizme të famshme në Shqipëri, gjë që absolutisht nuk është e vërtetë që Shqipëria është vetëm në një vend apo në dy vende, por është kudo me gjërat bukura ose me pjesën gastronomike goxha të zhvilluar dhe Dibra po konkuron goxha fuqishëm. Besnik, kanë çfarë na thuash për këtë pjesën e gatimit? Desha dy elemente që ti thoj, edhe për gatimin sepse ajo që është tradicionale është dhe është autentike, është kuzhina. Është shumë e larmishme dhe kryesisht bazohet në produkte dhe prodhime të vendit, që janë gjithmonë prodhime të zonës. Të zonës janë prodhime bio dhe kanë një për shkak edhe të natyrës, edhe të klimës, edhe të përbërjes së tokës janë shumë të veçanta në shije dhe në. Por nuk besoj se ka filluar të abuzohet edhe në Dibër si kudo nga fermerët me këtë. Ajo që ne shpeshherë për shumë miqë dhe shokë. Se ne themi bio, por nëse ti hedh pafund ilaç dhe askush nuk të kontrollon, askush nga ne nuk e di sa bio mund të jetë një gjë, po të themi natyrale, ende ka filluar natyrale. Është natyrale. Dhe ajo që është e veçantë në Dibër, ne nganjëherë të vjen mirë dhe nganjëherë nuk të vjen mirë sepse të gjithë thonë sikur këtu kanë ngelur ora. Po. Kjo të
në një në aspektin e turizmit është pozitive sepse është shumë autentike, ti akoma gjen gatime siç kanë qenë gatuar më përpara, për shembull pulet me juka sot janë bot famshme në gjithë Shqipëri, në gjithë Shqipëri, po çdo person që i shijon në libër e shikon që nuk e kanë të shije në vendet e tjera. Sheqerpare është tipike Shqipranë dhe provon. Por edhe prodhimet e tjera, sidomos ato që kanë bazë, jo vetëm djathi apo prodhimet plektorale, por sidomos prodhimet dhe agropropunimet që vinë nga fruta. Lëngu i mollës, i dibrës, por edhe lëngjet e frutave tjera, janë shumë të veçanta në Shqipëri. Dibran të shquhen jo vetëm për anvisa apo për gatimet e mira, por edhe për njërës shumë punëtor. Po, është akoma, vërtet, janë shumë punëtor. Po të shikosh e gjithë toka punohet edhe ke akoma plantacione, jo vetëm të vjetrat që kanë qenë, por edhe plantacione të reja që janë me qërshi, me mo, me kumbla, dhe gjitha këto e zbukurojnë dhe i heshojnë ambienti. Ne kemi punuar në gjithë Shqipërinë, unë pa të dashur të përment, shumë i veçantë përmeti dhe ne kemi punuar atje shumë i veçantë turizmi liqenor, por unë du t'jap një krasim më të ku e la Brunilda, ne kemi punuar në Valbon edhe me pjeshkët e Namuna. Pjeshkët e Namuna, ndërsa në Dibër, pjesa nga Malet e Sharit, Korabi dhe deri në Struk edhe Ohër, që është kjo pjesë e Varkmarit, quhen pjeshkët e Bekume. Pra atje janë të Nemuna, këtu janë të Bekume, sepse janë shumë të bukra, dhe një treli i ri ndërkomtar, ose shtek i ri ndërkomtar, quhet Skardus, dhe ka emrin e kanë bajtë autentik që është i lirë. Po të shkoni në Sharë, në Brezovic, janë hotelet Skardus që i shikoni. Dhe Skardus dhe thot shtegu i ngjyrave. Ajo që Brunilda e filloj më përpara, që nëse do vish në Dibër dhe të pjesa e shtegu të Korabit, që është mali më i madhi i Shqipërisë, dhe gjithë këj Varkmal, i ka bjeshkët e Bekume dhe në çdo kohë i ke ngjyra nga më të ndryshme. Dhe ky quhet shtegu i ngjyrave, ndërsa pjesa e bjeshkëve të Namuna është Peaks of Balkan, pra shtegu i majave të larta. Pra këto janë disa veçori që e bëjnë shumë të veçantë për turizmin ndërkombëtar dhe në zonën atje, sepse e përmende liqenet e lurës në insert. Janë disa shtegje të markuara, të cilat mund të vizitojnë edhe me bicikleta, pra është bërë një lloj investimi dhe në këtë pjesën e hartave. Ne kemi punuar në fakt shumë atje. Me markimin e shtegjeve, që është e rëndësishëm për turistët. Jo vetëm që janë zhvilluar shumë produkte turistike, janë markuar shtegjet, janë përgatitur ture, ture shumë ditore, por edhe ture ditore. Dhe veçanta është që gjitha këto produkte turistike si një destinacion janë përgatitur nga vetë eksperiencat e aktorve lokal që punojnë me turizmin. Pra nuk është një import, jo nuk është një tur importuar, por është një tur me ato njërës, me ato eksperienca lokale që janë, që punojnë edhe e prekën ato. Po aktualisht, njerëzit që vinë kanë më shumë qëllim turizmin për ushqimin, retojnë kjo ushqimit, kjo hotelet, apo... Të dy tendencat, pra nëse ne do të shesim Dibrën si destinacion, është ajo që e përmenu turizm kurativ, dhe nëse flasim është natyra, pra natyra e bukur, diversiteti i natyros... Outdoor, po themi aktivitetet outdoor, pra aktivitetet i ashtë, jo vetëm të shkojmë të hamë dhe të rrimë të avlija e shtëpis, po ideja është... Dhe kjo shumë rëndom, dhe e veçanta pak edhe që po punohet është që si të ketë shumë aktivitetet turistike në natyrë. Rafting në Drinën e Zi është një përvojë veçantë dhe shumë e mirë dhe investimi është serios që është për rafting me mjete dhe me pajisje cilësore dhe të certifikura. Nga nga tjetër... Besoj edhe me guida të certifikura, sëmëse rafting... Edhe me guida të certifikura, po Black Drini Rafting është një agjensi shumë e mirë që punon në këtë drejtim. Një aspekt tjetër është që është tipike në Shqipëri, sa po ka vazhduar që ajo turizmi i ciklizmit malor, pjesë aventurës, dhe në zonën e Dibrës ne po punojmë me Bashkimin Evropian, është model zviceran që është replikuar në Lubjan, krimin e parqeve
për bicikletat malore, në Mavro, edhe në Dibër. Dhe sot janë mbi 120 km shtigje të regulora të sistemura, sikur i dun ato të pasionurit e bicikletave. Dhe gradualisht janë grupe të ndryshme të turizve, më tepër të huaj, që harxojnë jo një ditë, po 3-4 ditë në Dibër. Në camping jashtë, apo shfrytëzojnë hotelerinë dhe guest house-et që ndodhen? Ajo që është e veçantë është sepse ato shfrytëzojnë bujtinat. Bujtinat kanë eksperiencën lokale, pra që në mënyrën e arredimit, e servirjes, edhe kjo është shumë e veçantë. Pra akoma nuk është bërë shumë komerciale, kur themi ne që kanë ngelur ora, nuk është shumë komerciale, sepse po ta krahasojmë edhe me destinacionet e tjera, për shembull me Thethin ose me Valbonën që është më afër, të gjitha investimet janë shumë serioze, bujtinat janë ose hotelet janë shumë mira në Theth, po ama e kanë humbur atë originalitetin. Këtu akoma gjendet një originalitet. Biking, hiking, do me thënë të gjitha... Ndërsa, përsa i përket kulinarisë edhe fundjavave, tani me borin e shtegu të arbrit, sa koma nuk është bërë nga e arbrit. Vlen të shkosh të hash një drek apo një dark në Dibër, në një bujtin të mirë, si duket hoteleria aty? Unë do fështoj e para hotelerisë, për pjesën që përmëndi më parë, kolegu Besniku. Atere, ndryshe nga qytet e tjera, apo ndryshe nga rajonet e tjerë, në Dibër i janë guida turistike shumica çunat e rinë të Dibërs. Në që se në Theth ven nga Shqipëria për të bërë guidën, në që se në Valbon ven nga Shqipëria për të bërë guidën, janë shumë pak persona që janë atje guida, u dhërëfyës, në Dibër, ndryshë nga qytetet e tjera, janë shumica pjesa e të rinëve të Dibërs që nuk duan të largohen, ndryshë nga kolegët e tyre, apo ma bashkë më shatare tyre që tash më janë larguar drejt Anglisë, apo Amerikës, apo vende tjera, dhe janë ata që janë konkurencë me njëri tjetrin dhe krijojnë këto produktet shumë të bukra, kanë pasionin për punën që bëjnë dhe vërtet ndihesh mirë. Shumë prej tyre ka qenë edhe një student mit, kështu që unë ndihem mirë kur vete sepse diskutojmë gjithmonë për grupet ku do vemi, jo në kampingu, jo në vajtje në rafting e tjera, dhe pse në disa raste janë pak sa larg që duhen kushtet e tjera. Por ata bazë kanë futur gastronominë, diskutohet, kanë futur prindrit, kryesisht motrat dhe nënat apo bashortet e tyre për të bërë këto produkte, të cilat kalojnë, të themi, duke u përmirësuar dhe duke sjell. Tham jufkat, keni jufkat integrale për shembull, për persona që kanë probleme apo do të thonë të gjitha mënyrat, të kanë filluar të gjitha lëngun e frutave, boronisës, po të gjithë këto i kanë bërë, të themi, pa sheqer të shtuar, sepse ne mësuar me gjëra të shtuara që kanë problematika të caktuara e tjera. Pra, ideja është që mirat të po bëjnë dhe kurse të ndryshme trajnimesh për të rinjt ose për vetë turistët ku vënë në Dibër. Po bëjnë gjithashtu dhe investime të tjera në pjesën e edhe të shtigjëve, por njëkohësisht edhe të elementet tjera të cilat janë për vlerësimin e situatës, për shumë tashmë në Radomir, dhe filloj një projekti të përsëri për ngjitjen, dhe në kohën që ngjitesh të kej një hapsirë, kemi folur gjatë për Radomir, një hapsirë për të bërë, të dedikuar, dhe më thënë kemi pasur ata djemë që bënin guidat, kemi folur për bujtinat, për këtë do bëjë rifugjo për të parë, më falë, për të parë komplet panoramën në perëndim dielli, apo në elementet tjera, për të pasur energjinë elektrike, dhe më thënë në piesën e panelet djelore, pra kanë filluar të bëjnë këto gjëra të modernizimit. Dhe pse, duhet për edhe në një rifugjo që kur të zë koha e keqe, duhet që ndrosh atje dhe të mërojsh atje. Nëse në Dimër nuk është ka që thjesht. Ja, vetëm atë. Pra dhe po them që duhet një gjithë. E kam dhe një pyetje. Në mbështete, nëse keni qenë në Radomir, është shumë mirë që të shkoni dhe bëni një emision, një emision edhe për Lurën, edhe për Rabdishin. Janë edhe Rabdishi, edhe Lura, janë dy fshatra, edhe Radomira, tre fshatra turistik, pjesë e 100 fshatrave turistik. Radomira është rrës Korabit, pra malit më të lartë. Fush Lura është në pjesën e parkut kombëtar të Lurës, ndërsa Rabdishti është një fshat shumë i veçantë, është e Lugina e Shërimit, është shumë afër shtegut Lugina e Shërimit që ka Ligja, por ajo është e veçantë sepse është një fshat i gurt, afër i aksesueshëm dhe atje është shumë autentik në këtë mënyrë, që edhe është shumë i panjohur. Me siguri që po e njohin pak ata që janë vendalia din Flerën, me siguri. Lura, shpesh, unë po e përmend, po e shikojmë në kontin e zhvillimit të turizmit, nga një herë edhe e keqa është e mirë, dhe shpesh thuhet që është prishur Lura, me të vërtet që është zhëmtuar si pasuri, nga pjesa e pëllëzimit, pasuri e masivit pyjor,
por në aspektin e turizmit është shumë tërheqëse. Është një spektakolar. Unë po ndaj një eksperiencë me ca austriak dhe zviceran. Unë do të bëj një pyetje të fundit, se nuk kemi shumë kohë në dispozicion, po me qënë se ti të themi në një mënyrë ose në një tjetër ma ngritë pak kuriozitetin. Po zëm në një fundjavë të gjatë, që i kemi tani përpara? Cila do të ishte guida turistike që ti do t'i tregoje dikujt që do të donte të nisej drejt Dibrës? Pra nga duhet ta nisin dhe çfarë duhet bëni këto 2 apo 3 ditë që do të shkoni? Ka shtuna në të. Ka shtuna në të. Një guidë të shkurtër turistike për ta përmbyllur intervistën. Tani më së fundi ne me Brunildën edhe shumë ekspert po flasim për destinacionet, për organizatat e menaxhimit të destinacionit dhe destinacioni është pak më i madh sesa thjesht një rajon i vogël. Dhe nëse ne po flasim për një tur më tepër se një dit, atë kërkon që të përfshish edhe një teritor, dhe një larmim më të madhe, që ti përshtatet fundjavës së gjatë. Dhe kështu që ne nuk e shikojmë vetëm thjesht te Peshkopi ose te Dibra, po e marrim si rajon, që në Klos, në Burel, në Bulqiz, edhe pastaj të përfundoj. Pra nëse nisesh nga Tirana shumë që të ndalesh, që ta pish kafe në Klos, dhe ti do jesh te zemra e arboris, aty do i provosh edhe pijet, sepse ato kanë qenë prodhuesit më të mëdhej të verës e të mjaltit në arbrinë e vjetër, dhe ti do i shikosh ato kullat e gurta të Klosit, do të dalosh në Bulqiz, është një lugin gryk e mrekullueshme, nuk është vetëm thjesht për pjesën e minjerave që është ajo, por peisazhi edhe shtatësinë e tij është shumë i jashtëzakonshëm. Mund të hash një drek te kulla Hupi, që është e famshme sot për shërbime që afron. Pastaj ti do shkosh dhe nuk mund ta kalosh një ditë në parë pa bo rafting. Janë rreth 3 orë ose 4 orë që i harxhon rafting çdo kohë. Po tani në pranverë është më mirë sepse është niveli i ujit është lart, pastaj thahet shumë gjatë verës dhe nuk ka ujë. Edhe ju mund qëndroni një natë në Peshkopi, ka shumë hotele. Në Bujtina hotel. Ka dhe Bujtina hotele, edhe hotelet janë cilësore në qytet, por edhe Bujtinat në rrethinat e qytetit janë të mira. Pastaj unë do u sugjeroja që të shkoni te lugina e Shërimit dhe të vizitoni fshatin e mrekullueshëm të Ravdishit, që është fshat turistik. Harxoje një bazdite ande, qoftë me ecje, qoftë me jetën në fshat. Në biçikleta me qira nuk merr dot, që të marrësh biçikletën. Jo, ka edhe opsione. Ka opsione që mund të marrësh biçikletën me qira ose nëse do merrshit makina 4x4, ju mund të shkoni, është kjo bjeshka e bekuar që të themi ne Grama ose ky fshati që është në lartësin më të madhe, Zimori, 1360 metër mbi nivelin e detit, dhe shkon për 20 minuta nga qyteti Peshkopis. Pra ti i ke të gjitha mundësit dhe kjo është brenda një fundjave ke shumë diversitet, qoftë natyror, qoftë element të aktiviteteve turistike, pasaj edhe kulinaria dhe dhe gjithë të mirat. Dhe gjithë të mirat. Dhe një ndonjë dibran aty për muhabet, se për muhabet janë. Edhe një shishe parë ndarke. Edhe një gotë rakie dhe ja ku shqit dhe kjo punë. Dibran thot ne jemi miqësor. Pra dim të presim edhe dim të përcjellim. Kjo është ajo ideja. Faleminderit shumë edhe ju që na erdhët, edhe e di që ti sot je zëruar pak, sepse ishe pak me nxitim edhe me zike mbritur, të falenderoj që mbrita, sepse na duaj patjetër fjala jote këtu në këtë tavolinë. Faleminderit Brunilda për gjithë përkushtimin që ke për Dibrën, edhe pse je nga jugu, ve. Është profesoresha që ka nxjerrë shumë studentë. Shumë breza studentësh. Guidat edhe shumë ekspertë tjerë që punojnë atje. Do t'ju pyesim kur të nisemi për Dibër. Patjetër do ju marrim një opinion. Faleminderit shumë. Mirë, do të shkëputemi këtu në pjesën e dytë të emisionit ton. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak me pjesën e tretë ku do të flasim për muzikën dhe aftësitë që ka ajo për të na ndihmuar në jetën tonë. Rikthehemi pas pak.